Kolonat e automjetev u nisën nga fshati Tërn. Dikush me traktor e dikush me vetura ju përgjigj ftesës së deputetit Labino Tahiri për të protestuar. Ata janë të pakënaqur me zvarritjen e ndërtimit të rrugës në këtë fshat. Për këtë arsye edhe bllokuan për 30 minuta magistralen Prishtinë-Ferizaj. Dhe merren në moment çfarë gjendje është, mundi me përshkrua vetme, po këtu nuk diun si po nuk pyve turp. Jan tri shkolla që janë pjesëmorëse, fëmia vogël çfarë gjendje udhtojnë çfarë, që prishët moti ne gjithë me furgona paguim. E Tahiri është i zgjënjur me premtimin e paralizuar të ministrit të infrastrukturës Pal Lekaj. Absolut nuk jemi për me bllokuar rrugë. Ne jemi për me zbllokuar rrugë dhe jemi për zgjidhje me bë çdo rrugë të Kosovës. Ferizaj nuk është vetëm sa për me marr vota liderët partijak dhe partitë politike, po Ferizaja është kontribusi më i madh mas Prishtinës në buxhetin e shtetit të Kosovës. Ndërkaq, kryetari i Ferizajit Agi Maliu nuk po e fajson Ministrinë e Infrastrukturës, por institucionin tjetër në Prishtinë. Ministria e Infrastrukturës i ka kryer të gjitha obligimet, po mekanizmi bllokues ka mbetur OSHP-ja dhe kjo edhe është arsyeja që thash në fakt kujt po i shërben OSHP-ja? Po i shërben zhvillimit të projekteve apo shndruan në pengesë të projekteve? Nga ajo që ne po shohemi çdo ditë të punës tonë, qoftë si kryetar komune apo qoftë edhe të institucioneve tjera të cilat zhvillojnë procesin të përkujimit, OSHP-ja është shndruar në një mekanizëm bllokues. E në Ministrinë e Infrastrukturës pothuajnë se për shkak të ankesës së kompanisë Sallahu, këto procedura janë zgjatur. Ne punën tonë kemi kry, ai nuk ka kuptuar dhe ka dashur të bëj sot filma atje me qytetarët, cilët mbien keq, e kom lutë mos të dalin, sepse realisht është janë kry të gjitha procedurat sa i përket Ministrisë së Infrastrukturës. Pronari kompanisë Sallahu, Naim Sallahu, përmes telefonit i tha klanit se ata janë ankuar për shkak të vlerësimit jo të mirë nga ministria. A i po pretendon se oferta tyre ishte më e mira. Televizioni nuk arriti të kontaktoj me zyrtar të organit shqyrtues të prokurorimit. Ndërkohë, organizatorët po insistojnë se protesta do të vazhdoj deri në fillimin e këti projekti.